Jemi gati. Mirë se erdhët atëherë. Siç ju kemi njoftuar edhe më parë, sot kam depozituar në gjykatën kushtetuese kërkesën për shfuqizimin e vendimit numër 377 të datës 8 maj të Këshillit të Ministrave për kalimin pronësi të Bashkisë Tiranë të pasurisë me emërtimin Teatri Kombëtar si të papajtueshëm me kushtetutën. Është një detyrim kushtetues i Presidentit të Republikës që brenda kompetencave të tij të garantojë mbrojtjen e parimeve themelore që populli shqiptar i ka vendosur me referendum që prej vitit 1998. Për fat të keq, Këshilli i Ministrave në këtë vendim që në pikën 1 të tij shpreh vullnetin se me kalimin në pronësi të Bashkisë Tiranë të Teatrit Kombëtar, kjo bashki duhet të vijojë procedurat për shëmbjen e godinave të teatrit dhe ndërtimin e godinave të reja. Përmes këtij akti, shqiptarët kudo janë sot rrezikohen të humbasin një pasuri publike me interes të lartë kombëtar. Me prishjen e tij, trashëgimia kulturore dhe identiteti kombëtar që mishërohet në këto godina synohen të zhduken dhe memoria jonë e përbashkët kolektive të humbas. Ky vendim i Këshillit të Ministrave vazhdon të bartë qëllimin antikushtetues për cënimin e pasurive pronë publike që janë të lidhura ngushtësisht me trashëgiminë kulturore, kombëtare dhe identitetin kombëtar. Pra, është e qartë se përmes tokëfjalësit në pikën 1 të këtij vendimi, ku citohet me qëllim ndërtimin e një godine bashkohore dhe me standarde të teatrit kombëtar, shoqëruar kjo dhe me tokëfjalësin në pikën 2 se Bashkisë Tiranë i ndalohet të ndryshojë destinacionin e pasurisë përcaktuar në pikën 1 të këtij vendimi, qëllimi për shkatrimin e godinave aktuale të kompleksit të teatrit kombëtar është vendosur dhe urdhëruar në mënyrë të detyruar nga Këshilli i Ministrave, ndërkohë që kryetari i Bashkisë Tiranë dhe Këshilli bashkiak mbetet vetëm që ta vendosin në ekzekutim këtë vullnet politik të qeverisë dhe kryeministrit. Në thelb, edhe ky akt i Këshillit të Ministrave, edhe pse referuar formës dhe procedurës së përzgjedhur mbulohet nën argumentin e një vendimi rutin të kalimit të së drejtës së pronësisë të pasurisë publike nga pushteti qendror tek pushteti vendor, në thelb përmban të njëjtën problematik kushtetuese dhe të njëjtin rrezik sikundër edhe ligji special që aktualisht është në shqyrtim nga gjykata kushtetuese. Të dy këto akte, si ligji, ashtu dhe ky vendim i Këshillit të Ministrave, shprehin qartë të njëjtin qëllim politik: prishjen e godinave ekzistuese të teatrit kombëtar, gjë e cila do të përbënte një shkelje shumë të rëndë parimeve kushtetuese që lidhen me identitetin dhe trashëgiminë tonë kombëtare, vlera këto të mbrojtura nga Kushtetuta e Republikës Shqipërisë dhe aktet ndërkombëtare ku Republika e Shqipërisë ka aderuar apo i ka ratifikuar. Prandaj, këto akte duhen shfuqizuar nga gjykata kushtetuese, e cila duhet vendosë sa më shpejt edhe për pezullimin e ekzekutimit të tyre. Në datën 9 maj, kam bërë publike dy deklarata për shtyp, duke kërkuar reflektim nga institucionet e Këshillit të Ministrave dhe Bashkisë Tiranë, të cilat janë dhe palë në procesin e hapur tashmë në gjykatën kushtetuese. Qëndrova në pritje të reflektimit të institucioneve përkatëse dhe kam ndjekur reagimet publike qoftë kryetarit të Këshillit të Ministrave, ashtu edhe të kryetarit të Bashkisë Tiranë. Këto dy autoritete përgjatë kësaj jave kanë reaguar publikisht duke shfaqur hapur se qëllimi i tyre politik dhe unifikuar është i qartë, se nuk tërhiqen nga vullneti për shëmbjen e godinave të kompleksit ekzistues të teatrit kombëtar dhe ndërtimit të një godine të re në truallin e tij. Këto deklarata, përveç se vinë në kundërshtim me parimet kushtetuese mbi të cilat duhet të funksionojë një shtet i së drejtës, për kryetarin e bashkisë ka përzejnë edhe kufit e lejuar nga ligji për vetë qeverisjen vendore, që përcakton se bashkit janë përgjese për zhvillimin, mbrojtjen dhe promovimin e vlerave të trashëgimisë kulturore me interes vendor, si dhe administrimin e objekteve që lidhen me ushtrimin e këtyre funksioneve. Duke qenë se pasuria që kalon në pronësi të Bashkisë Tiranë ka emërtimin Teatri Kombëtar dhe është në këtë mënyrë një objekt që lidhet me interesin e përgjithshëm kombëtar dhe jo me vlera thjesht të trashëgimisë kulturore me interes vendor, Bashkia Tiranë nuk mundet të ketë në pronësi
dhe aq më tepër të shprehet për çështjet që ka përzejnë kufit e kompetencës dhe juridikcionit vendor që i përkasin sipas ligjit. Juridikcioni i Bashkisë Tiranë për të vendosur për teatrin kombëtar është i kufizuar. Për një pasuri të tillë publike, pronësia duhet të qëndrojë vetëm në emër të Republikës së Shqipërisë. Kjo kërkesë e re me objekt shfuqizimin si antikushtetues të vendimit të Këshillit të Ministrave, që u depozitua sot për shqyrtim përpara gjykatës kushtetuese, shpreh edhe njëherë vullnetin e palëkundur të kreut të shtetit si përfaqësues i unitetit të popullit, se edhe kërkesa dhe çështja e ngritur nga Presidenti i Republikës me kërkesën e datës 24 korrik 2019 për shfuqizimin si antikushtetues të ligjit në mbështetje të nenit 51 të ligjit 85-77 do duhet të vijoj të shqyrtohet pasi të dy këto akte të kundështuara, pavarësisht nga organi që i kanë nxjerrë, apo vijueshmëria e zbatimit të qëllimit të tyre, janë akte që ndikojnë në ekzistencën e kompleksit të godinave ekzistuese të teatrit kombëtar, që paraqet një interes të lartë publik dhe shtetëror, të lidhur drejt për drejt me respektimin veç të tjerave të parimeve themelore kushtetuese. E drejta për të vendosur mbi ekzistencën e objekteve dhe pasurisë son materiale dhe jo materiale që lidhen drejt për drejt me trashëgimin dhe identitetin ton kulturor kombëtar nuk i takon vetëm një qeverie apo një bashkie. Sovraniteti për çështje të tilla duhet t'u takojë të gjithë qytetarëve. Dhe përderisa ky unitet mishërohet në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë në parimet themelore të parashikuara prej saj, atëherë i takon vetëm gjykatës kushtetuese për të shprehur përfundimisht mbi këtë çështje dhe asnjë institucioni tjetër. Gjykata kushtetuese është i vetmi institucion që ka për detyrë të shprehet mbi pajtueshmërinë e akteve normative të organeve qendrore dhe vendore me kushtetutën dhe me marrëveshjet ndërkombëtare posaçërisht sipas nenit 131 të kushtetutës. Kompleksi godinave të teatrit kombëtar ka një status të veçantë pasi nenit 3 të ligjit 87-43, për shkak se është një kompleks godinash i përdorë historikisht që prendërtimit me qëllime kulturore dhe sociale. A i kompleks godinash, për shkak të interesit dhe trashëgimisë që përmban, nuk është çështje vlerësimi më vetëm i një qeverie apo i bashkie, por është çështje e ndjesie publike të gjithë pranuar për vlerat artistike dhe kulturore që bartë. Ky kompleks godinash është i pasuri e paluajtshme publike, që ka status dhe regjim juridik të ndryshëm nga pasurit e paluajtshme shtetërore. Vendimi i Këshillit të Ministrave për kalimin pronësisë Bashkisë Tiranë të pasurisë me emërtimin teatri kombëtar, përveç se është bërë në kundërshtim me kërkesat dhe procedurën ligjore, qëllimi në thellë të tij e ka të njëjtë me atë të deklaruar edhe në ligjin nr. 37 të vitit 2018 për vijimin e projektit të shëmbjes së teatrit, duke bërë të ketë drejtë për drejtë implikime papajtueshmërie me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Kjo papajtueshmëri evidentohet lidhur me faktin se qëllimi i këtij akti bie ndesh me parimet kushtetuese të mbrojtjes së trashëgimisë dhe identitetit kulturor kombëtar të parashikuar në nenin 3 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Këto vlera dhe parime kushtetuese kërkojnë që në një rend demokratik shteti të ketë përgjegjësinë fillestare që të ruaj të gjitha ato asetet pasurisë së palueshme ose jo, të cilat lidhen, shfaqin apo mishrojnë trashëgiminë kulturore dhe historike të së shkuarës që bashkarisht formojnë ato që quhet identitet kulturor dhe shoqëror. Prandaj, në praktikat e një qeverisje demokratike dhe të përgjegjshme, përpjekjet për shkatrimin e këtyre pasurive materiale apo jo materiale konsiderohen si shprehje vullnetit të një pakice që për çdo arsye nuk ka legitimitet për të vendosur për çështje kaq madhore që paraqesin interes të lartë publik në nivel kombëtar. Referuar këtij arsyetimi kalimin në pronësi të Bashkisë Tiranë, një organ ky i pushtetit vendor, të godinave të teatrit kombëtar me qëllim të paracaktuar se këto godina do të prishen, përbën një cenim të drejtë për drejtë parimeve kushtetuese të mbrojtura nga neni 3 i kushtetutës me pasojë dëmtimin e parikuperueshëm të identitetit dhe trashëgimisë son kombëtare. Kompleksi godinave të teatrit kombëtar për 80 vite të funksionimit në dimensione të ndryshme ka krijuar kujtesën e tij dhe e bën atë padyshim përfaqësues të denjë të historisë kulturore, artistike, arsimore, sociale, albanologjike dhe politike të shtetit shqiptar, pra të trashëgimisë kombëtare, e cila në këtë këndvështrim është pronë e të gjithëve dhe pikërisht për këtë arsye gëzon mbrojtje
të drejtë për drejtë nga pushtetuta. Për këtë çështje, Qeveria Shqiptare dhe Bashkia Tiranë duhet të tregojnë për kushtimin e tyre për krimin e mjediseve në dobi të aktorëve dhe të publikut, pa tjetër edhe duke synuar ndërtimin e godinave të reja funksionale bashkohore, por njëkohësisht pa dëmtuar as pak trashëgimin e krijuar ndër vite në kompleksin e godinave ekzistuese të Teatrit Kombëtar, pasi një humbje e tillë do të ishte përfundimisht e parikuperueshme në të ardhmen. Ekzistenca e këtyre godinave të kompleksit të Teatrit Kombëtar është pjesë e pandashme edhe trashëgimisë kulturore jo materiale, pasi në këtë hapësirë është prodhuar ndër vite art skenik, duke kultivuar për dekada vlerat më sublime të kulturës shqiptare në mbar hapësirën tonë që përbëjnë trashëgimi kulturore. Mbrojtja e kësaj trashëgimie kërkon që edhe mjediset në të cilat ajo është krijuar të forcohen, të jetësohen edhe më shumë, pasi janë të lidhura me kujtesën që lidhet me vendin ku ato janë krijuar, pra me godinat të cilat nëse prishen dhe nuk ekzistojnë më, përbëjnë një rrezik që kujtesa e veprimtarisë kulturore dhe artistike e lidhur me to gjithashtu të humbas. Ky është një argument tjetër që gjen mbështetje, jo vetëm në parashikimet e neneve të konventës mbi mbrojtjen e trashëgimisë kulturore jo materiale, por në pjesën hyrëse në preambulën e kësaj konvente, ku citohet se trashëgimia kulturore jo materiale dhe trashëgimia materiale kulturore dhe natyrore janë të ndërvarura nga njëra tjetra. Organizata Europa Nostra, e mbështetur nga Këshilli i Evropës dhe nga Parlamenti Europian, e ka vlerësuar këtë godinë, duke kërkuar ndërprerjen e çdo veprimi mbi të nga institucionet shqiptare. Ti kundërvihesh një mbështetje të Bashkimit Evropian, që synon vetëm mbrojtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore, është sinjali më i keq i bashkëpunimit dhe sjelljes ndaj vlerave për të cilat jemi përpjekur 30 vjet ti përqafojmë. Shqyrtimi i kërkesës nga gjykata kushtetuese mbi antikushtetueshmërinë e ligjit nr. 37/2018, edhe pse mundet që palët e interesuar në këtë gjykim të pretendojnë pushimin e efekte juridike të tij, sërish duhet të vijoj bashkërisht me shqyrtimin e kësaj kërkese për antikushtetueshmërinë e vendimit nr. 377 të datës 8 maj të Këshillit të Ministrave. Theksoj edhe njëherë se nëse Teatri Kombëtar do të synojë si godinë para vendimarrjes së gjykatës kushtetuese për çështjet e paraqitura nga Presidenti i Republikës, atëherë pasojat do të ishin të parikuperueshme. Kjo e bën domosdoshme që të vendoset pezullimi i çdo veprimtarie apo akti që cënon godinat e Teatrit Kombëtar, pezullim ky që duhet të zgjas derisa vendimi i gjykatës kushtetuese të marrë fuqi. Ndërkohë, institucionet shtetërore duhet të përmbahen detyrimeve të sankcionuara në kushtetut dhe në të drejtën ndërkombëtare. Zyrtarët e të gjitha niveleve duhet të ushtrojnë në mirëbesim, në mënyrë të arsyeshme, pushtetin që ju është dhënë, brenda qëllimit për të cilin ky pushtet u është akorduar, pa kaluar kufit e kompetencave të tilla, duke garantuar në çdo vendimarrje mbrojtje të mjaftueshme të parimeve, të drejtave dhe lirive të mbrojtura nga kushtetuta. Vetëm në këtë mënyrë mund të garantohet një shtet i së drejtës që jep përparësi ligjshmërisë së praktikave qeverisë në çdo nivel, praktika këto që nuk lejojnë veprime autoritare të njanshme në dëm të interesave publike dhe kombëtare. Everest Dite Radio Televizioni Ora, kam dy pyetje. Zoti President, e para lidhet me teatrin. Pavarësisht dy padive në gjykatë kushtetuese dhe një padije të tretë në SPAK nga ana artistëve, duket se majoranca por edhe Bashkia e Tiranës janë vendosur për prishjen e teatrit për faktin se nesër në orën 12 mbledhet Këshilli Bashkiak për të marrë këtë vendim. Zoti President, a do të jeni ju me qytetarët dhe artistët në shesh për të mbrojtur teatrin ashtu siç bëhet muaj më parë për të mbrojtur kushtetutën? Dhe ti bëj të dy pyetjet apo? Dhe një pyetje dytë që lidhet me gjykatën e lartë. I keni kërkuar Këshillit të Lartë Gjyqësor shkarkimin ose më mirë ndërprerjen e mandatit të antarit Ardian Dvorani. Cila do të jetë rruga që do të ndiqet Zoti President në qoftë se Euralius dhe USAID do të jenë kundër kërkesës tuaj në opinionin e tyre dhe si rrëdhoi edhe vendimi i kolegjit e i Këshillit të Lartë Gjyqësor do të jetë kundër kërkesës tuaj. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë ju patët fatin të ishit i pari që bëtë dy pyetje, mund të ketë e tjerë që dëshërën të bëjmë pyetje tjera, po më duket se çështja për cilën unë kam dalë tu është
e një rëndësie të veçantë. Nuk është çështje procedurash, është çështje nivelit kushtetues. Dhe askush nuk mund të fshihet as sot, as nesër, dhe as në të ardhmen mbas procedurave. Për shkelje të vetëdijshme dhe të qëllimshme të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, të cilat cënojnë një interes të përbashkët të gjithë qytetarëve të Republikës, për dhe të gjithë shqiptarëve kudo në botë, që ka të bëjë me një interes kombëtar edhe kulturor, sa i takon asaj se ku do tjetë presidenti, presidenti është gjithmonë në krye të detyrës të në mbrojtje të kushtetutës, të interesit kombëtar, të interesit publik, dhe do tjetë gjithmonë në krye të detyrës, sa i takon do i Karagjozi që kërkon të bëj prova force me presidentin apo nuk e di me këtë tjetër, duhet ta kenë qartë që presidenti sillet me përgjegjësi maksimale, mban shënim çdo gjë, i ka bërë paralajmërimet të përsëritura, presidenti do të bëjë detyrën e tij, parë në provokime banale, dhe i ka ftuar të gjithë të menaxhojnë me përgjegjësi situatë tepër shqetësuese edhe të shëndetit publik, që cila ende vazhdon, edhe të ekonomisë dhe të problemeve të jashtëzakonshme të rritura sociale. U ka bërë thirrje të gjithë të përqendrohen tek 15 kushtet e Bashkimit Evropian. Nuk kemi nevojë të shtojmë kushtet tjera, dhe sjellja ndaj kësaj çështje nuk është dimensioneve thjesht lokale, po është çështje e cila monitorohet me vëmendje maksimale, edhe do të kishte një ndikim edhe më rëndues dhe më përkeqësues për pozitën tonë, e cila nuk është as pak për të krenuar në raport me perspektivën e çeljes reale të negociatorëve. Duhet të tregojmë që jemi një vend që pavarësisht nga problemet e akumuluara, sillemi me përgjegjësi maksimale, merremi me çështjet më të rëndësishme që na duhet të zgjidhim sipas parimeve të shtetit të së drejtës dhe në mënyrë konstruktive. Pastaj se cili zgjedhë rrugën e ti, të zgjedhë dhe përgjegjësitë e ti, të zgjedhë dhe pasojat e ti, këto nuk janë çështje të cilat do të harrohen apo do të mund të amnistohen, sepse janë çështje të interesit kombëtar. Kështu që shpresoj të gjithë të reflektojnë, se cili të respektoj kompetencat e ti, të tregoj durim, sepse shqiptarët kanë probleme alarmante që kanë bënë me shëndetin e tyre, kanë bënë me sigurinë e tyre, që kanë të bënë me ekonominë, me problemet e jashtëzakonshme të papunësisë, të cilat janë shtuar për arsye të cilat i dim, dhe kjo kërkon më shumë përgjegjshmëri dhe jo pa përgjegjshmëri ekstreme, si kurse për fat të keqë vëmë re disa akte që nuk ishë shërbejnë kursesi interesit të përgjegjshëm, as të aktual, sepse është një situatë delikate dhe veçantë, por as situatave të perspektivës sonë europiane. Shpresoj të gjithë të i përmbajnë përgjegjësive të tyre, edhe të eqin dorë nga provokimet, pasi këto nuk do të ishin ato që do të ndihmonin pozitën e kujdo.
Edhe njëherë, ju falenderoj për vëmendje, por nuk do të dëshiroja të merresha me çështje të tjera, pasi kjo është çështja kryesore dhe padyshim që e meritonte këtë vëmendje, sepse është një nga kauzat më fisnike në 30 vite të demokracisë, të pluralizmit të politik, dhe padyshim që të gjithë kanë qenë dhe janë për të bërë jo një, po mundësisht disa sala të reja për teatrin kombëtar apo për teatre lokale, dhe mendoj që shteti dhe bashkia i kanë gjitha mundësit për ta bërë këtë, po përsësi, duke shkatruar apo duke shuar teatrin kombëtar dhe gjitha të histori 8 vjeçare të ti. Prezident, pas qëndrimit tuaj të parë të së shtunës së kaluar, reagoi kryetari i bashkisë Erjon Veliaj, i cili përdori një shprehje të në dialektin e Tiranës, grajt gumarin tënd. A keni një reagim ju për të? Unë ju uroj të kaloni sa më mirë sot. Ishte kënaqësi që patëm këtë komunikim. Edhe duhet ta theksoj edhe njëherë që për cilin do që nuk e ka kuptuar akoma dhe që ndoshta s'a kuptoi asnjëherë, që Europa nuk është thjesht euro, por në radh të parë është kulturë, është vizion, por është edhe identitet. Faleminderit.